Nëse e do një lule, mos e këput. Mos e këput sa ajo vdes dhe pushon se qeni ajo që ti e doje. Lëre tjetoj. Dashuria nuk është zotrosh. Dashuria është të disht vlerësosh. Duke rënë në dashuri, ti mbetesh fëmijë. Duke u rritur në dashuri ti maturohesh. Me kalimin e kohës, dashuria bëhet jo një marrëdhënie, por një gjendje e qenjes tënde. Jo se je në dashuri, por ti tani je vetë dashuria. Dhuro dashni, kushdo ka nevojë për pak dashnin për ditëshmërinë e ti. Ndaj mos nguro të jesh ti personi që mund të falë të tjerëve dashuri. Nuk duhet shumë. Dashuri dhuron edhe me vetëm një buzëqeshje. Dashuria për veten duhet të jetë më e madhja nga të gjitha format e dashurisë. Parimi është tepër i thjeshtë. Nuk mund t'i duash dot mjaftueshëm të tjerët, nëse nuk do veten tënde. Dëgjoje instinktin tënd. Dëgjoje qenjen tënde, sepse ajo t'i jep vazhdimisht këshilla. Mos e ngrit zërin kundër vetës, sepse vetëm duke qenë i qetë, do të mund të ndjesh zërin tënd të brendshëm osho.